Atëherë ne marrim pjesë tre liga. Sigurisht që kjo është një garë ekipore, pavarësisht se unë dalë para dhe jap pikë maksimale ekipit, nuk është mjaftueshme për shembull për të bërë grumbullimin pikë për qenë ligën e parë, kështu që garë ligën e tretë. Por nuk është kjo ajo që është e rëndësishme, më shumë është arritja e rezultateve që unë bëj. Sot theva rekord kampionati të këtij lloji aktiviteti, pra që do të thotë që është koha më e shpejtë e gjitha ligave. Pavarësisht se unë marr pjesë ligën e tretë, performanca rezultati që unë arri është më i mirë se gjithë sportistët që kanë marr pjesë ndonjëherë në këtë lloj kampionati. Kështu që besoj shumë që do jem dhe koha më e shpejtë e gjithë ligave edhe në këtë kampionat, sepse një konkurrenti që unë kisha dhe më të fortën, e cila pra një orë bëri garë, është pikërisht një vajzë nga Slovenia që ka një kohë shumë të mirë, por që nuk arriti dot ta fikon që unë vendosa sot, vrapoi 9 minuta 23 sekonda, unë kam vrapuar 9 minuta 17 sekonda. Kështu që jam vërtet shumë e lumtur për këtë, sepse thuhet që marrja medaleve do të bëhet në bazë të se kush arrin kohën më të shpejt, pavarësisht se çfarë liga është. Pjesa tjetër që unë kam arritur 11 fitore, sigurisht që kur erdha këtu në fakt u komentua shumë nga Federata Europiane dhe erdhën dhe më intervistuan etj. Dhe më thanë, a e di që nëse ti fiton 2 gara do jesh sportistja më e suksesshme që ka marrë pjesë në herë. Pikërisht kjo është ajo çka unë doja të thoja në fakt, sepse këtë kemi lexuar dhe në mediat e huaja, Luiza, dhe kjo është ajo që ka vërtet meriton një vëmendje të jashtëzakonshme. Rekordi nuk e di krahasuar dhe me një atlete nga Bullgaria, nëse zgaboj, emrin padyshim nuk mund t'ja kujtoj, por... I vet Lalova. Po, si ndihesh në fakt, kur ke kaq shumë arriti dhe kaq shumë medali duke ngritur lart, vazhdimisht flamurin ku që zi? Ajo që më bën të ndihem mirë është sepse është shumë e vështirë që një sportist të ketë një nivel të lartë elite ta mbaj për një kohë kaq gjatë. Do të thotë që unë kam shumë vite që jam në nivele të larta duke arritur të tilla pozicione dhe aktualisht më përmendet qoftë edhe moshën time dhe fakt jam shumë e lumtur që mosha ka treguar që është thjesht një numër nëse ti vërtet le të themi punon fort për atë që don, përpiqesh, nuk ndalesh asnjëherë pavarësisht çdo gjëje, pavarësisht vështirësive. Çdo gjë puna vjen moment dhe shpërblet. Kështu që jam shumë e lumtur që sot le të themi janë një nga sportistët më të lakuara për sa i përket Federatës Europiane në këtë aktivitet, pikërisht dhe me rekordin e kampionatit që unë vendosa, por edhe me numrin e fitoreve të arritura. Ndihem vërtet shumë e lumtur edhe kjo është akoma më krenare për çfarë përfaqëson, për vendin që përfaqëson, për veten time, njerëzit që më kanë mbështetur, ishte trajnerin tim, tashmë dhe presidenti i Federatës Atletikës që vërtet ka sjell një frym shumë të re dhe përveç meje kemi pasur edhe arritje tjera shumë të mira me Franco Burraj që arriti të dali pari në 400 metra, theu rekord kombëtar në 200 metra, sportist tjerë që arritën vendin e tretë. Kështu që ka një frym të re në ekipe dhe gjithë se cili përpiqet të jap maksimumin. Kemi marrë pikë më shumë se çdo herë tjetër në këtë lloj aktiviteti dhe jam e lumtur që jemi në një rrugë të drejtë për të arritur aty ku meritojmë të jemi.